Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Keni probleme me zbokthin, këto tre produkte do t'ju nderojnë. Ka shumë trajtime të shtrejnëta për të larguar zbokthin, por her pasere nuk nevojiten më shumë se disa artikuj lehtësisht të disponueshëm në guzhinën të uaj. Në dimër, përveç problemit me të ftohtit, atësarimit të syve dhe infekcionit të lëkurës, ajo që me të vërtet mund të jetë problem, është edhe zbogti. Shkaku i thatësis, ndotjes, stresit, shamponi të dobët dhe teknikave të tharis të flokove, mund të kryojnë zbogt. Këto janë disa nga truket e tjeshta, për të hequr qafes bokthin në kushtë shtëpije. Vaj kosti dhe limoni Vaj kostit indihmon flokë të uaj, ndërsa lëng limoni indihmon për të hequr qafes bokthin. Të gjithë ju duhet të bëni është që të ngrohni 2 dhe në 3 lukë të vajtë të kokosit dhe përzjeni atë me pjesë të barabarta të lëng limoni dhe masajoni në kokën tuaj. Sot buke Soda për pjekje shpesh konsiderohet si një ilaq shumë efektiv për qështjet të lidhura me flokët dhe me lëkurën. Për të trajtuar zbokthin me sot buke, lakni flokët dhe aplikoni sot buke në kokë Lëreni për një minutë ose të dy para se të laheni. Gjiz Mund të tingëlloj e pabesueshme pas me gjiz zakonisht ha një ushqime, por gjizën mund të përdorni edhe për trajtim të zboktit. Merë një një tas të gjizës dhe aplikoni në të gjithë kokën një orë para se të bë një dushë. Zbogthi është një dukuri shumë e pakëndshme që prekë si femrat ashtu edhe meshkujt. A i shkaktojnë nga një mikroorganizëm, parazitar, një kërpu lëkurës të quajtur, malasezja globosa. Kur kjo kërpudh ndodhet në sasi të më dha ose kur një riu është te për indjeshëm nda saj, lëkura kundërve pronë duke kryuar zbokth në skalpin e kokës. Ndoj njëherë, zbogthi mund të shoqërohet edhe me kruajtje. Ose në rastin më të keqë me ekzem zbogthi, ju duhet i drejtojnë një mjeku dermatolog. Për një mendim më të specializuar, por përveç shampos anti zbogth, ju mund të përgatisni në shtëpi disa receta shumë të thjeshta. Si gjithë këtu do të gjeni zgjidhjen e duhur. U thua e mollës, pas ti ti keni larë flokët, masajoni, butësisht skalpin, me u thua mollë dhe më pas, shpëllajni me ujtë të ngrotë, bëjeni këto veprim tre her në javë. Ju mund të përgatis një po ashtu një përzirje me dy lukë gjele lëng limonit të freskët, me dy lukë gjele Uthull molle Aplikojni këtë mas në skalp dhe mbajni në kok për disa minuta Kosi është jo vetëm ushqimi bukurisë përjeqme Por ndihmon edhe shumë në eliminimin e zbogthit Përzjeni në njenë 200 ml kos me 50 ml lëng limoni Dhe masajoni kokën për 5-10 minuta Më pas lani kokën, por pa përdorur shampo. Këtë rajtim, jo vetëm që parandalon në zbokthin, por i jep edhe shkëlqim flokut. Soda e bukës ka veti të mrekullueshme mbi flokët me zbokth. Kryoni një pastë duke përzirë një pastë me 50 gr. soda buke dhe 50 ml ujtëftot. Aplikoj një mbi flok të lagur dhe lëreni të veproj për 3 djetë deri në 60 minuta. Ju mund të kryon një maska kunder zbokthit duke bashkuar disa vajra bimor me lëng limoni, si vaj u liri, vaj arës së kokosit, vaj lini dhe vaj pëmë së qajt. Këto këshkida në kushtet e shtëpisë, mund t'ju ndihmoj në parendalimin dhe trajtimin e zbokthit. Nëse i përgatis një vetë këto receta, do të keni gjetur zgjidhjen 100% naturale për zbokthin tuaj. Zgjidhja e parë për zbokthin është aloe vera. Fërkojë një gjelin e aloe verës në skalpin tuaj, dhe lëreni për plot 10 minuta dhe lajni flokët me një shampo të lehtë. Bëjeni këtë në mënyrë të rregullt. Në mënyrë që të trajtoni zbokthin, përdorni limon, pasi ju ndihmon të kthej balancën e pH-it në skalp. Përzini 15 ml vaj arra kokosi me disa pika lëng limoni dhe masazhojeni atë në flokë lëreni në flok gja natës dhe shpëlajni ditën e nesërme. Gjithashtu, kjo mask zvogëlon stasin e zbokthit në flok. Një trajtim tjetër i efekt shumë kundra zbokthit është edhe për e një lugë e qaj lëng limoni me dy lukë qaj uthull. Për zdirja, duhet masajuar në skalp dhe më pas të shpëlahet. Një recetë tjetër është edhe vaj i e kuaj liptit. Përzdini disa pika me vaj, me 20 ml vaj arre kokosi dhe masajoni atë në skalp, bëjni këtë dyher në javë për disa javë. Aspirina është mjaftë e efektshme për eliminimin e zbokthit. Shtypni 2 tableta dhe përzdjeni me shampo. Lëreni këtë përbëri në skalp, për disa minuta dhe më pas shpëlajni atë. Kënaja është një prezgjedjeve më të mira dhe përënjën e flokut dhe për zbokthin. Ndihmon në rifitimin e shëndetit të flokut tuaj. Pluri i kënas i përzirë me përbërës të tjerë është mjafti efektshëm në trajtimin e zbokthit. Një mënyrë tjetër për të kuruar zbokthin në shtëpi është edhe maska e flokëve me vaj ulliri. Përzjeni vaj ulliri me vaj bajame. Fërkojini përzierjen në skalp dhe lëreni atë të veproj për disa minuta dhe më pas shpëlajeni atë. Mbi 50% e popullsisë kanë probleme me zbokthin, dhe vetëm 2% e popullsisë kanë problem të vazhdueshë me të. Zbogthi është diçka që askush nuk dëshiron të ketë, ndërsa parëndalimi ti varet nga metodat që zbatohen për trajtimin e ti. Ka shumë produkte që ju mund t'i blini në barnatore, por eksistojnë edhe preparate naturale që zgjidhin problemin kundër zbogthit po ju paraqesim maskën fantastike me kos dhe me piper të zi, e cila është e shkëllqyër dhe ndihmon për shtuke në zbokthit. Kosti përmban një dos të bakterjeve të shëndechme, që ndihmoj në regullimin e infekcioneve fungale në të gjithë trupin. Piperi i zi është një antiseptik natural që është ideal për këtë trajtim. Gjithashtu, përbërësit e nevojshëm që do t'ju duen për këtë recetë janë 2 lukë piper të grirë imët dhe një gotë kosë. Sugërohet kosë ose jogurt i dendur. Përzini këto përbërës dhe aplikojni në lëkurën e kokës. Lëreni që të qëndroj për një orë. Pastaj, lajni kokën duke përdorur Shampo të butë është rëndëstishme që përbërsi të jenë të freskët në mënyrë që trajtimi të ketë efekt. Nëse do një të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyre ato. Falimin derit që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit.